Çdo ditë sfidon qejt, kjo është pilotja më e bukur në botë. Teksa shikon foton e Ana Paula Sendes, mendon se ajo me siguri është një modele, në të vërtet profesioni i saj i vërtet është shumë larg modelingut. E themi këtë pasi Ana Paula është një pilote mjaft e guximshme dhe nuk i trembet as pak faktit që çdo ditë kryen fluturime. Së fundmi, 21 vjeçarja ka fituar titullin si pilotja më seksi në botë. Në profilin e saj në Instagram, ajo ka rreth 48.000 ndjekës. Ndërkaq, linjat e pilotes në Paraguay janë marramëndse dhe ato fluturojnë me siguri që ndjehen shumë fat pranë saj.